Media ndërkombëtare i kushton vëmendje grevës së urisë që ishte për ndjekurit politik, po zhvillojnë tashmë prej 31 ditësh. Prestigjozia italiane Corriere della Sera i dedikon kësaj ngjarje në numrin e ditës së hënë. Artikullin e shkruar nga reporteri Amnesty International Ricardo Nouri, i cili hedh akuza të forta në drejtim të kryeministrit Sali Berisha, kokforcia e të cilit sipas Corriere della Sera po rrit shumë tensionin mes grevistëve dhe qeverisë. Kryeministri Berisha vazhdon të hedh benzin zjarri duke pretenduar se kjo greve ishte për ndjekurve ka një motivacion politik. Gjithashtu në artikull theksohet se edhe Amnesty International i ka kërkuar institucioneve shtetërore përkatëse që të zhvillohen takime dhe të jepet grevistëve dëmshpërblimi që u takon me ligj. Reporteri Ricardo Nouri nënvizon faktin se vetmja tentativë negociatash ka qenë takimi i zhvilluar mes përfaqësuesve të grevës dhe presidentit Nishani në ambientet e presidencës më datën 12 tetor, takim ky që u bë i mundur falëndërmjetësimit të ambasadës amerikane në Shqipëri. Në artikull përcaktohen si momentet më të nxehta të grevës, data 8 dhe 10 tetor, kur grevistët Gjergj Ndreca, Lazi Koço dhe Lirak Bejko i vun flakën vetes në tentativet flijimi. Ky është rasti i dytë që greva dhe problematika ishte burgosurve politik ka përsen kufit e Shqipërisë, pasi vetëm para një jave u zhvillua para selisë organizatës së kombeve të bashkuara në New York, një protest në mbështetje të grevës nga komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.